Vdekja Skënderbeu të trondit i arbërin, shqiptarët mbetën pa kuriozotin e tyre, osmanët nxituan dërgojnë kurizatat për të nënshtruar rebelët kuringritës, qëndresa vazhdoj, por jo si më parë. Familjet e mëdha shqiptare dolën përsëri si zotër më vete. Më 15 majt vitit 1474, ushtrit osmane me 80.000 trupa rrethuan kështjellën e Rozafës. Operacionin e drejton të Bejlerbeju i Rumelis Sinan Pasha. Në fillim të gushtit, pasi lanë me mira të vrarë në fushën e luftës, ushtrit osmane filluan të largoheshin nga tokat e lira shqiptare. Mirë po nuk zgjati shumë, edhe filloi eksodi i arbërorëve, duke mos qenë më në gjendje për duruar dhunën sistematike, masakrat, shkatërimet, djegjen e vendit dhe rrënimin e tij. Në këto rrethana, mijëra familje shqiptare mbritën në brigjet e Italisë, kryesisht në pjesën jugore, në Kalabri dhe Sicili, u krijuan 80 fshatra nga këta mërgjimtarë, të cilët edhe pas 550 vjetësh vazhdojnë të ruajnë gjuhën e tyre dhe traditat shekullore. Si pas autorit John Keka, u larguan gjithashtu edhe njerëzit e kulturës, si qishin Marin Barleti, Marin Beçikemi, Dimitër Frangu e shumë të tjerë, të cilët me veprimtarinë e tyre dhan një ndihmës të shquar në kulturën shqiptare dhe italiane të kohës. Edhe gruaja e heroit Donika Kastrioti dhe biri i Skënderbeut Gjoni u përfshirën në eksodin e madh shqiptar dhe u vendosën pronat që kishin në Itali. Humbje Skënderbeu të këti gjeniu i hoqi botës shqiptare u dheqi në jashtëzakonshëm, personalitetin më të lavdishëm të historisë kombëtare, që kishte ndikuar fuqishëm tërë veprimtarinë politike të vendit. Po me trojet e arbërisë çfarë ndodhi, ku përfunduan luftarët dhe zotrit e saj? Pikërisht për këtë do flasim. Autori Elis Buba i referohet studiuesit Pëllim Xhufi. Arbërisë që shtrihet në brigjet e Jonit dhe fragmente nga gjurmimet e tij në arkivat italiane i ka publikuar te Usal Vison. Qysh në 15 qershor 1411, rektori dhe këshilli i Raguzës njoftonin mbretin e Napolit se gjendja në Vlorë premton të mirë për të ndërmarrë një aksion sulmues. Sanxhakbeu Xhedik Pasha ishte thirrur në Konstantinopoj e në vend tij kishte ardhur Sulejman Pasha, i ish Bejlerbeu i Rumelis. Në Vlorë nuk kishin mbetur veç se 500 turqi dhe i numër anijesh të nxjerra në breg. Në këto kushte, për të vështirësuar fushatën turke të Otrantos, që zgjati nga viti 1480 deri në 81, mbreti Napoli të organizoi një aksion në shpinë të bazës së rëndësishme osmane të Vlorës. Hollësit e ekspeditës i marrës i njohim nëpërmjet përshkrimit të bërë nga Stefano Magno, kundrejt kërkesës së popullsisë shqiptare, që në Shqipëri të kthehej i biri Skënderbeut Gjon Kastrioti për të rifituar zotrimet e tjatit. Mbreti Ferdinand i Napolit vendosi të autorizoi nisjen e tij në kryet e ekspeditës. Aksioni u zhvillua një herësh në disa drejtime. Luftimet e zhvilluara në malësit në shpinë të Vlorës u drejtuan nga Konstantin Muzak Karli, kushëriu i pari djalit Skënderbeut. Në fillim të gushtit 1411, Konstantin Muzak Karli ishte dërguar një mision luftarak dhe ai kishte mbritur në Kurvelesh. Misioni kishte shkuar për mrekulli, sepse ai kishte mundur të çliron të gjithë Labrin me të gjitha fshatrat e Luginat, si dhe vendet e Himarës, ku në përpjekje me turqit ai kishte vrarë 1600 prej tyre, edhe kishte zënë rob më shumë se 1000 të tjerë. Në një letër tjetër të Konstantin Muzakës, njoftohet se Plesati, Kurveleshi dhe e gjithë Labria ishin bashkuar me kurorën e Napolit dhe se pas fitores ditëve të shkuara, ai kishte nisur drejt Italisë komandantin Osman të zënë rob. Letra duhet jetë shkruar më datën 7 të shtatorit, kur duka i Kalabris Alfonsi nisi drejt bregdetit shqiptar njeriun e ti, Albinonin, me 2000 dukat, që duheshin paguar krerve shqiptar, me cilve bëhet emri Konstantin Muzakës, për të marrë ndorzim pas shajin e zën robë prej tyre, për të marrë gjithashtu kështjel në Himarës të qliruar pak më parë nga duart e turjive, ku do të vendose një garnizon napolitan, si dhe për djegur flotën që turqit po ndërtoni në Vlorë. Në vështrim të një fushate të re në Itali, Konstantin Muzaka duhet falenderohej me këtë rast. Për mburojnë e pashajt që tashme kishte dërguar Napoli si prov të zënjes rob të di dhe t'i kërkohej që dërgon të gjithashtu bashk me vetrobin e shquar edhe shpatën. Njarjet e periudës gusht djetor 1481 përmliden edhe në një rëfim të besueshëm nga kronisti Stefano Magno, i cili zbunon disa protagonistë të tjerë të ngjarjeve të asaj periude, përveç Konstantin Muzakës së përmendur më sipër. Ndërsa, Bejlerbeu i Rumelis Sulejman Alibegu erdhi në Vlorë me forcat shumëta për t'i dërguar në ndihmë të garnizonit turk të Otrantos,
Një kurengritje madhe shpërtheu në shtator të atij viti, në veri të Shqipërisë, edhe Bejlerbeu detyrua të nisë drejt Shkodrës për forcime të mëdha. Njëkohësisht, shqiptarët kurengritës kishin tuar të birin e Gjergj Kastrioti, ta kthehej në Shqipëri atrimer të zotrimet e djatit. Atko, Gjon Kastrioti lufton të kundër Osmanve të Otrantos, në kratët dukës së Kalabrisë, dhe këj fundit vendosi ta dërgoj Kastriotin në Shqipëri, bashkë me shumë shqiptar tjerë, që ndodheshin në ushtrinë e tij, mes cilëve edhe një kushëri të Gjonit, Konstantin Muzak Karli, si dhe krokodil Kladhën e Koronit, që pak kohë më parë kishte ardhur Napoli, nga Mani i Mores. Ekspedita napolitane zbarkoi në brigjet shqiptare afër Durrësit dhe u bashkua me kurengritësit vendas, të cilët e përhoritën Kastriotin si zot të tyre. Me të marrë vesh këtë lajmë, Bejlerbeu dërgoi kundër 2000 ushtarë me në krye një Sanxhakbej. Në një betejë të parë me shqiptarët, Sanxhakbeu triumfoi. Në një betejë të dytë ata e shpartalluan ushtrinë e Bejlerbeu të Rumelis, duke vrarë shumë prej njerëzve tij dhe duke liruar ushtarët e ardhur nga Pulja me në krye kapitenin, kishin zonë rob në betejën e mbarshme. Ndërkohë, katër galerat e ardhura nga Pulja nën komandën e Krokodil Kladhës përshkonin brigjet e vlorëse të Himarës duke goditur forcat osmane. Më në fund Kladha dhe forcat e tij zbarkuan Himar dhe ngritën në këmb banorët e 50 fshatrave të Labriz. Kur e ngritësit bashkë me forcat e Kladhës rrethuan fortesën e Himarës. Subashi cilësi qoi fjalë Bejlerbeut Sulejman Alibegu, t'i dërgonte përforcime nga Vlora. Por kryengritësit e Labërisë të ndihmuar nga luftarët e Krokodil Kladhës i zun prit 3000 ushtarëve turk, të prirë nga vetë Bejlerbeu dhe i shpartaluan. Rrëthimi i ushtarëve vran dhe u zun rob. Këto ndodhën në 31 gusht 1411. Me dëgjuar të sfatën, si dhe i informuar se kryengritësit kishin zënë të gjitha shtigjet, Subashi i fortesë Himarës lidhi besë me banorët për të braktisur fortesën e për të dorëzuar në dyert e tyre, të cilët e lejuan atë të merrte një barkë që shkonte në Korfus. Pas Himarës, Kladha në kryet Himariotëve pushtoi edhe kështjellën e Sopotit. I lutur nga Gjon Kastrioti, ai dorëzoi atij Bejlerbeun Sulejman Alibegu, që ishte mesrobërve osman, ku ndreqin shpërblimi prej 1500 dukatësh, të cilat u ndanë mes kurengritësve. Nga ana e tij, ku ndreq 4000 dukatëve, Gjoni ia përcolli Bejlerbeun zotit të tij, dukës së Kalabrisë në Napoli. Deri në muajin dhjetor të vitit 1481, Gjon Kastrioti kishte arritur ta shtrinte mjaft zonën e lirë për rreth Krujës, duke shtëndorë mjaft zotrime të djatit, përfshirë fortesën e Stelushit, por edhe territore të tjera. Faleminderit.